Financat publike do t'i nënshtrohen një disiplinimi më të rrep në 6 vitet që do të vinë, duke e futur buxhetin në kontroll të plot përsa i përket shpenzimeve. Kjo u bë e ditur gjatë prezantimit të draftit të parë të strategjisë së menaxhimit të financave publike 2014-2020, e cila u realizua në praninë edhe të ekspertëve ndërkombëtar. Ministri i Financave Shkëlqim Cani deklaroi se kjo strategji do të ndikojë në ruajtjen e stabilitetit makroekonomik. The new public finance management strategy that we are discussing today. Strategjia e re e menaxhimit të financave publike përshkruan iniciativat kyçe të reformës që do të zbatohet deri në vitin 2020. Ne kemi filluar tashmë zbatimin e një sër masash të rëndësishme të reformave në drejtimin e forcimit të financave publike si pjesë e marrëveshjeve me FMN dhe Bankën Botërore, ku mund të përmendim efektet vjetore të kontrollit të angazhimeve dhe përmirësimin e menaxhimit të thesarit. Ruajtja e stabilitetit makroekonomik renditet në krye të listës së prioritetit të qeverisë. Kuadri fiskal i qëndrueshëm dhe i matshëm do të siguroj që ky objektiv të arrihet me sukses. Ndërkohë, ministrja e Integrimit Klajda Gjosha vlerësoi mbështetjen e Bashkimit Evropian në këtë aspekt. Because Albanians needs and of course deserve to have a better and more. Caktimi një fondi të veçantë për të mbështetur reformën e menaxhimit të financave publike përmes sektorit të mbështetjes buxhetore të asistencës financiare IPA 2 është lajm vërtet i mirë. Christian Danielson, drejtori i përgjithshëm për zgjerimin nga Komisioni Europian, vuri theksin në një menaxhim më të fortë të financave publike, tek transparenca në raportimet financiare, si dhe në reformat në administrimin e taksave.